Durrësi është qyteti më i dëmtuar në vend nga tërmeti i fundit nëntor 2019. Si pasoj, një numër i lartë i ndërtesave arsimore këtë 14 shtator, që shënon ditën e parë të vitit të ri shkollor, nuk do të jenë funksionale. Nga 59 godina arsimore para universitare që kanë në total Bashkia Durrës, vetëm 35 prej tyre janë gati, ndërsa të tjerat janë në proces rindërtimi apo në rikonstruksion, thot kryetaria e Bashkisë Durrës, Emiriana Sako. Në Durrës ka 59 godina arsimore, cilat shërbejnë për arsimin 9-vjeçar dhe të mesëm. Nga këto kemi 35 objekte funksionale dhe pjesa tjetër e godinave janë në procesin e rindërtimit, rikonstruksion ose rindërtim nga para. Nxënësit e këtyre shkollave, të cilat janë në këtë proces, do të shpërndahen në objekte të cilat do të jenë funksionale. 24 objektet që janë godinë arsimore, pasi procesi i rindërtimit ka 32 objekte në total, ku përfshihen dhe kopshtet e çerdhet. Nga këto 24 janë objekte arsimore të cilën na interesojnë në këtë fazë për sa i takon procesit të futjes së nxënësve. Nga 24 kemi 12 të cilat janë në procesin e ndërtimit dhe këto 12 objekte, të cilat ndodhen në 6 qytete dhe 9 në njësi të ndryshme administrative, do të përfundojnë brenda muajit dhjetor. Në mënyrë që të bëhen funksionale dhe nxënësit të rishpërndahen dhe të kenë një proces më normal mësimor. Në këto kushte, nxënësit e këtyre shkollave do të shpërndahen në ato që janë funksionale, ndërsa mësimi do të fillohet në 4 turne. Kryebashkiake Sako tregon se janë desinfektuar të gjitha ambientet dhe në çdo institucion do të zbatohet me përpikëmëri protokolli i sigurisë. Aktualisht mësimi zhvillohet, do të zhvillohet nga shkolla me një turn deri në 4. Këto me 4 turne do të jenë minimal si objekt, domethënë. Më tej 90 orë ne do të rishpërndajmë. Domethënë bëhet fjalë për një periudhë tranzicion për 3 muaj. Gjithashtu kemi parashikuar që të merren gjitha masat, është bërë totalisht disfektimi i objekteve, ka përfunduar si proces. Gjithashtu gjitha shkollat janë pajisur me termometër në mënyrë që të matet edhe temperatura për çdo nxënës që do hyjë në shkollë, si dhe gjitha masat e tjera patjetër të informimit, protokolli i cili është vendosur që në hyrje dhe në çdo ambient. Dhe është përndarë komplet baza e disinfektimit dhe materialet cila duhet jenë prezent në çdo objekt. Situata e krijuar në Durrës pritet të ndryshojë në muajin dhjetor, ku sipas kryebashkiakes do të përfundojë edhe procesi i rindërtimit të godinave arsimore. Por deri atëherë, distancimi fizik mbetet një sfidë për nxënësit e këtij rrethi.